Grosistët e miellit kontrollojnë tregun si kartel duke fiksuar çmimet dhe duke mos ndjekur rregullat e konkurrencës. Për këtë arsye, katër kompani të mëdha duhet të paguajnë së bashku një gjob me vlerë rreth 100 mijë dollar. Vendimi për të penalizuar këto kompani vjen nga autoriteti i konkurrencës, i cili një vit më parë i toleroi për rritjen e pajustifikuar të çmimit të bukës së miellit në treg, duke u vënë kusht të mos bëjnë marrëveshje të bashkërenduara dhe të raportojnë periodikisht kostot për miellin. Por që nga shtatori 2021 deri në gusht 2022, ndërmarrjet Agroblend, Atlas, Mielli Tirana dhe Bloja i kanë thyer këto rregulla. Penaliteti për kompanitë është shoqëruar sërish me të njëjtën thirrje që imponon dhe ligji, me detyrimin e ndërmarrjeve që të mos bëjnë marrëveshje dhe praktika të bashkërenduara, të cilat shtrembërojnë konkurrencën në treg.